dashur teleshikues, ju përshëndes. Fillojmë edicionin e lajmeve në televizionin 4+. 250 familje rome jetojnë në Savër dhe jetojnë mes një realiteti shumë të vështirë. Shumica prej tyre nuk kanë strehim, punësim, me infrastrukturë të lagjes të lënë në harres, ku ujrat e zeza dalin në sipërfaqe. Në lagjen Savër jetojnë 260 familje rome dhe pavarësisht fondeve përpjekjeve, realiteti ku jetojnë sot komuniteti rom është i vështirë. Shumica nuk kanë strehim, punësim dhe infrastrukturë të lagjes, ku ujrat e zeza janë në sipërfaqe. Mirë ujë këto gjërat, po. Ne s'kemi kanalizim edhe. Shikoj, po rrin karamajt me në muhabetin në për fekale. Derë puset e tje del në kanal. Edhe këto me forcat e mje, po i kanë bërë që po i kanë ujë atje. S'ka valla. O shtet, je shtet valla. Institucionin dhe keni këshuja, beter fare. Mendoni për njerëzit, sepse do i keni nevojën atyre. Jam 13 veta, po çunat i kam të ndara. Unë jetoj me plakun aty, qa bie jashtë bie brenda mua. Unë po flemër dhe nuk kam, brenda janë loma bosh. Janë loma të ngushta, edhe të vi miku ku do flej. Nuk kam vend, jam shumë ngusht, për kraja nuk kam. Me një pension që marron, jam invalide grupi 6, grupi 2, jam invalide 100.000 lekë, mund që të bëjmë me 100.000 lekë, të marrë ilacet e mija, apo të bëja të punë. Po të pësuar nga familja ju e kini? Jo, jam kësu. Po fëmijët të cilët ka vazhduar shkollën e mesme, apo të natën? Mësimi, cuni madhë, edhe i vogli që është në Greqi, a i shikon hallet e vete, beri shpinë e vete, oha. Kush punon për vete. Unë, pleqeri jam e Cyrik, jam i valite grupit, edhe nuk më tanë në ato, nuk i kam kushtet që të rrugulloj shpinë. Aq takat kam, nuk kam takat me, jam 63 vjetë. S'kemi të ardhur neve, shpia pikon, o bori këtu mbushet muj nga ujrat e zeza se janë qarë, tubat ato të ujt janë qarë, ja atje se njerëzit, tani ca që kanë e blejnë ujë, ato që s'kan pinë për qizmat, nga jo, në për bidonave në kalamajt, ka zani vura unë që polaj robat, s'kam. Qëfar të ardhur është kini? Si gjë, burin e kam smuresh me kancer brenda, ku të vete, s'ka. Qa do bëjmë? Të ardhur atë... Jo, fare. Qa u shjene? Iq, me plasmastjeve të quni, unë 100.000 lekë pension kam s'kam. Do marrë hilacet e mija, po do ha me dopim. Mi që na japin veresi e na presin. Bashkia investimet në Savër i ka nisur nga qendra, por në vendin ku banon komuniteti rom, flasin vetpamjet me mungesën e sistemit të ujrave të bardha e të zeza, asfaltimin e rrugës, apo edhe mungesa e elementeve të tjerë që e barazojnë këtë pjesë të lagjes me pjesën tjetër. 2 vëllezër në Fjerseman janë konfliktuar me njëri tjetrin duke përdorur edhe armë për arsye pronësie. Nuk ka të dëmtuar, njëri nga vëllezërit është në kërkim nga policia, kurse vllai tjetër është arrestuar. 2 vëllezër janë konfliktuar me njëri tjetrin dhe sherrri ka degeneruar në përdorimin e armëve. Ngjarja ka ndodhur mbrëm rreth orës 20 në fshatin Fjerseman, Divjak, ku pas një debati për motive pronësie, 2 vëllezërit Zarif Konja, 58 vjeç, dhe Astrid Godanci, 57 vjeç, kanë goditur me grushte Shpëtim Konjën, 50 vjeç, vëllai i Zarif Konjës. Sipas policisë, pas konfliktit, Shpëtim Konja ka gjuajtur me armën e gjahut të cilën e kishte me leje, ku përpasoj është dëmtuar mjeti shtetasit Astrid Godanci. Nga të shtënat nuk ka të lënduar, por vetëm dëme materiale tek foristrada e njërit prej agresorëve. Shpëtim Konja është ndaluar nga policia për veprat penale kanosja, dhuna në familje dhe shkatërrimi i pronës, ndërsa mbeten ende në arrati Zarif Konja dhe shoku i tij Astrid Godanci. Gjithashtu po pyeten edhe persona të tjerë që kanë parë ngjarjen si të vëllezërit që mund të kenë dijeni. Grupi hetimor po punon për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes dhe kapjen e shtetasve të shpallur në kërkim. Policia në vend ngjarje ka sekuestruar armën e gjahut tip karabin dhe 4 gëzhoja. Fshati Belishov në Mallakastër me natyrë piktoreske dhe resurset e naftës prej 4 dekadash nuk ka infrastrukturë rrugore. Do të bojkotojmë zgjedhjet e 11 majit nëse nuk ka reagim, thon banorët. Fshati Belishov në Mallakastër, që njihet për natyrën e tij piktoreske dhe resurset e naftës, vuan prej 4 dekadash mungesën e investimeve në infrastrukturën rrugore.
Segmenti prej gati 2 kilometrash që lidh disa fshatra është i amortizuar pothuajse në të gjithë gjatësinë e tij, duke u kthyer në makthin më të madh të përditshmërisë së banorëve. Rruga është për mos u kaluar me. Vemi në oficinë, vim lartë, makina nëse e riparon soti, nesër do të tjera vegla, se bëhen copa makinat. Është skandaloze. Këtu nuk është bërë asë rrugë, asë ujë, edhe këtu nuk është bërë asë të një ngje fariq. Këtu vetëm bimin e të bashkia i këthemi për rrugë, më tutja të vinë votat, ashim vinë mbredhin për votat, edhe këtu ta nuk kanë mendja fare për të bërë këtu. Edhe në thani asë për 5 vjetë nuk bëhet ajo, rruga ju aty. Erdhi djali nga Gjermania, e pruri makinën të saktë dhe rregulloi me 6 milion lek. Çdo të thotë? Për një javë të shpenzosh 6 milion lek për makinë, pse se nuk është rruga. Me thënë të drejtën, rrugët janë trok fare, janë bërë copa. Mirëmbajtje s'ka, ujë pothuajse na e kanë prur, ja dhe kanalin ku e kanë bërë këtu. Dhe nuk ka ujë, kanë prur vetëm atë, vetëm tubët, edhe s'ka as ujë, po bën një vit e sa, ky muhabet. Banorët gjithashtu vuajnë edhe mungesën e shërbimeve të tjera bazike. Dikur Belishova numëronte 500 shtëpi, ndërsa sot të banueshme janë vetëm 200. Ne këtu kemi qenë 120 familje. Dhe sot të tilla, ato shtëpi janë, ata kryefamiljar janë, por nuk ka të rinj, ke parasysh, kanë ikur komplet. Ja, shumë moti, nuk kam 3 dim, s'kam asnjë këtu. Belishova kishte një shkollë me 500 nxënës. 450-500 nxënës kishte Belishova. 2000 familja me a, 2000 banor, jo familje. Po tani? Tani s'ka, kanë gjerë një 50-60 familje, një 10-15 anëzeja, një 20 seja. Kemi humbur besimin te politika, thon banorët, ndërsa theksojnë se në rast të mos reagimit do të bojkotojnë zgjedhjet e 11 majit. E ne jemi mbledhur të tash këtu, do të mblidhemi, e të themi na bëj rrugën, maç votat. Kur vinë votat, që duhet të marrin votat, na japin premtime. Dhe premtime bosh. Ndërkohë kryebashkiaku i Mallakastrës, Qerim Ismailaj, në lidhje me këtë problematik, ka pohuar se në buxhetin e vitit 2025, 3 segmente rrugore në Drenov të Re, Usoj dhe Belistan janë planifikuar për të rikonstruktuar duke filluar nga muaji maj, pas përfundimit të punimeve për rrjetin e ujësjellësit. Ulja e temperaturave dëmtoi rënd prodhuesit e patates në Divjak, me 400 hektar patate, të cilën e ndanin rreth 2 javë nga vjelja. Ulja e temperaturave 2 ditët e fundit ka dëmtuar rënd prodhuesit e patates në Divjak. Mbi 400 hektar patate, të cilën e ndanin rreth 2 javë nga vjelja, janë dëmtuar totalisht. Në kushtet e krijuara, rendimenti i patates në vjelje do të ulet deri në 70%. Përveç kësaj, afati i vjeljes shtyhet deri në 1 muaj, një goditje e dytë për fermerët në çmimin e shitjes, që do të thotë 30 deri 40 lek të reja më pak për kilogram të shitur. Patatja tani kalon gjysmë prodhimi, nuk do jetë më prodhim që pritet që bëhej, përveç asaj ka vonuar dhe 20 ditë tjera i duhen patates që të rigjenerohet, që të hyjë për prodhim. 1 muaj mbrapa ka qenë. Nuk ka patër mënyra për të ruajtur? S'ka mënyra për të ruajtur. Natyra është fuqi origane. Është pa përbashkë. Vetëm çajna për sera mund të ruhen në këtë lloj natyre. Në këtë lloj ftoti. Kurse forma tjera nuk ka. Tash ngrica ja çka ka bërë. Duket fakti. Ja. Nuk kemi, do kohta marri vetë, rendiment një nuk ka, nuk diskutohet. A ka mundësi për të mbrojtur nga ngrica? Ka mundësi, po ne nuk e përballojmë dot. Janë kosta shumë të lehta, ka mundësi. Me të sot? Ka mundësi, një tip, ajo napa që them unë, mund të mbrojë diçka. Po nuk rigjenerohet. Do rigjenerohet, po do kohën e vet, do haj kohën nga ditët e vetë, se do filloj vapa, do ashtu dhe pasaj nuk... Po rendimenti? Rendimenti nuk diskutohet, s'ka rendiment. Demi është i pariparueshëm. Këtu, dhe sikur të bëhet në i kokër, këtu nuk zëvendësohet kur fara që kemi hedhur. Nuk mbledhim dot lekë të farës. Demet jem shumë të mëdhaja, i shikoni vetë, është e pariparueshme, kjo nuk riparohet kur, kjo ka vdekur.
si bim. Sa ditë doni që të Kjo fillon? donë të 10 ditë, patatja të fillon të shkulljen. Unë këtu kam 4, po kam gjitha 17 lëmë tokë patate. Po ande ka bërë më shumë nga blaca. Ande nuk duket bim fare. Pije rendimenti, çdo gjë është në vones. Kështu që ne s'kemi çave. Këto gjëra janë. Nuk rikuperohet me. Po do mundojmë, do hedhim pra plerat tjera, po këto janë kosto që rritën shpenzimet çdo gjë. Nuk kemi çave. Nuk e ka rendimenti. Rendimenti bie çdo gjë, inshallah. Vonesa? Vonesa po, janë do shkoj 20 ditë, një muaj më mrapa. Çmimi bie. Fermerët shprehen se nuk ka mundësi të mbrohet prodhimi nga ngrica, sepse tunelet e plasmasit janë kosto e lartë, por edhe përdorimi mbulesave të tjera janë goxha të shtrenjta. Efekti i këtij dëmi do të ndikojë në sezonin pa prodhim, ku do të ngrihet çmimi patates, duke rënduar xhepat e konsumatorëve. Dërgohen për gjykim 2 shtetës nga Fieri për kryerjen e veprës penale të trafikimit të veprave të artit dhe kulturës. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Fier merr të pandehur dhe dërgon në gjyq shtetasit SHK dhe PP për kryerjen e veprës penale të trafikimit të veprave të artit dhe kulturës. Në kuadër të hetimeve, Prokuroria Fier dërgoi çështjen në gjyq pasi nëpërmjet metodave speciale të hetimit u arrit të provohej se i pandehuri PP ka ndërmarrë të gjitha veprimet e nevojshme për tregtimin në datë 18/12/2023 tek agjentët në mbulim të objekteve të ndryshme që përbëjnë pasuri kulturore materiale pa qenë licencuar nga Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit. Në kryerjen e këtij aktiviteti të paligjshëm, i pandehuri PP është ndihmuar nga i pandehuri tjetër SHK. Të pandehurit PP janë sekuestruar pasuri kulturore materiale të luajtshme, fush krevole, objekti shekullit të 18, ikon Lindja e Krishtit e fazës përmbyllëse të pikturës pas bizantine, portret Eros, koka e një fëmije, skulptur me mermer të bardhë, epitafi, vajtimi i mbivorshëm me material tekstili dhe qëndisje, ndërsa figurat e shenjtorëve janë të realizuara me metal. Në përfundim të gjykimit, gjykata e shkallës së parë Fier ka vendosur deklarimin fajtor të pandehurve PP dhe SHK për akuzat që u atribuoheshin. Në vijim, Prokuroria Fier shpreh angazhimin për hetimin dhe vënien para përgjegjësisë ligjore të personave që kryejnë vepra penale kundër pasurisë dhe trashëgimisë kulturore. Këto ishin lajmet tona për sot. Lajmet i gjeni dhe në internet në websajtin 4plusmedia.tv. Bashkë mirëpafshim.